Andrew, normal, tu vin, se cilë tash të pa dash, të bur, ti kur hin fillim i ki dhe dozat rezerve, se den e frenam vetën se më s'pëm keq kuptan, më s'përa ndaj me diqka. Po tu të një dita tjetër, tu një personin fjallë, shkiru është ma shumë. Që të? Në ka, në të në kazë e kam bënë lënë. E kësh kujta? O, lulm, e që shove, o, lumja toka, o, që e shkel me kome. O, lumja toka, o, që e shkel me kome. O, lumja vjera, o, ku shetret mojnone. Të është prej talentin. A? Të është prej talentin. Po, s'ka, këtu, diçka do të me bo. Edhe ishë mësë me pas talent, do të diqysh mu argëtu, pjesë argëtimi. Mo Florenti, se kështu të tonë Florent. Më s'kesh, se ke gabim. Po, e se do të mërë t'i leje. Po, normal që merë. Merë më leje. Po, i ka i cuca një. Cuc? Shka është cuc? Gofë. Aha, oke. Se zdi të qarë cuc, jo e kini shpikë si dialekt. Kushe ka shpikë si dialekt? Cuc, a fulli më se para cuc? Jo, kur një temë, se pas të një ta cuc. Ja, së përdojrë të. Na cuc ullë po. Dibra. Dibra të. Ikë, marë mama. Na cuc ullë i thuj na vbej, bav. Shuj më shuj, po hesh më shuj. Po më fali uve se janë të zërat e publikët. Shuj. Dibra të dibra. A ki konsideras special kur t'folë princesha? Princesha jo të profesor, kam për ty. Qa thu profesor, par zotin qa thu se ma hoqe zari në fare. Ti thom tjenit a ki konsideras dëve qantë kur t'folë juve. Papa, ti... Fej duke... Që këtë glomi silët valë kësaj. Po dhe nga thonë. Shka silët? Po thëtë kjo indirekt mu. A ki për shtypjen ashtu që këtë glomi silët rrëfmeje. Silët profa? Po menan. A jo, a men... Po i gjas me po i thëmë, a mendo se këtë glomi... Se për ty, për mu, është dhe me këqashtu, a mendon që edhe për tjetë. Po jo, a jo ma shumë këtë me ngucë pa kinë. Cilët bota. Cilën e kësat mërë si kurot. He, që kime mytë me qatë pjesën. Që ta? Kime kisha? Ja, në rrisë serios. U, ture për vatë, për më zemë më nxesi. Për më shkru në eksin. Eksat këjtë për dekin. Po ta është në cila, sa he e kësat vlovë, së një. O dëma ishë, ishë një. Ani dhe ti, ta është so ishte në listën tonë, është dhe... Së po të përcaktoni. Mja njës pishtë atë vjeqë, a? Kujtë mi shku këtosën e poshë, pa të për që idioli bonkës. Për fat këtë që i ke në Gjermani, ta ne jo jem pat kojsh, no? Jem pat mërzit. Ta është ku është Gjermania? Qa dimre ku është, është. Përshëndetje, exit klasës 7. Exit klasës 7. 7 vjeqë e mojtë, është klasës 7. Pendi, pendi, tani një në zitorin e 2, tani klasën e 2, tani zitorin e 2, ajde, ajde, tani 3, tani zitorin e 2. Eksat, po të shka me ta qitë një. Unë atas, asë, ti ishtë tomë simpatikëm, po të ju këtë. Po dhe, ma letë. Klasë parë normal. Fjallë, ma letë, klasë parë. O, në klasë parë ti po si më të tja. Ha? O, në klasë parë ti po si më të tja. Pa një një që në shkollë. Ani këtë e shampej me ma o minë aderë. Jo, vëtë ma përshkune. Ne kejnë atëm se s'kom vjetë diqka kështë. E që ta mërë me Anja Orba, mënë të me pas njëri simpati në klasë parë? Po... Unë e thëm pa i një që në shkollë, kjo më thëtë mu... Kjo nga dimore, ko... Jo ato simpati, po kështëm shumë... Imagina, o ta va, ku të rikë në dofi, jo, më do më të me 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 Ajde, ajde, edhe pak me ka doktori. Je pas për kohat mje ma dhe doktora, për kohat. Aha, aha. E dhe kohat fizikeve që a ju bënë. Në duke të pëlqej kanë djemë që kanë mosh matë madhe. Matë madhe, po. Se studentë asë duhe. Jo, vëllat, jo në këto, bre, profesorin e këna pot... E dhe kohat fizike e ma okunë shumë i ri. Shumë, e për e ri, vëse ka patin së këto. Për e algarë jem të bo, sa i se thëtë profesoresh, a me ta shë kjo. Ollume, ollu, shë po shkan atje. Hajde se të zënë, si si jena ka që të gjohë, në mësë. Ama, po, moshën, kam qef diferent, në po, jo kështom, me morë
Një vjetë ma dvogële, ose dy vjetë ma e vogële, nuk më konsekë. Së duasë, së të dhe.